Gjendje e rëndë dhe e vështirë mbizotron në tre vend banimet më të goditura nga vërshimet e së shtunës mbrëma, gërmadha me rërë, shtëpi të vërshuara dhe të rënuara, vetura të rrëkullisura dhe të dëmtuara. Kjo është pamja që sjell televizioni Koha nga lagja Hasanbek e Shkupit, vend banim që pasoi më së shumti nga vërshimet katastrofale natyrore. Krahas këtyre dëmeve në të mira materiale, në këtë lagje kishte edhe viktima, që më shumë e bën situatën të rënduar. Ka edhe të tillë që kanë braktisur shtëpit dhe nuk kanë ku të flejnë për shkak se shtëpit e tyre janë të pabanuara. Banorët e lagjes Hasanbek shprehen se aktualisht më së shumti kanë nevojë për fuqi punëtore, vullnetar për pastrimin e rrugëve, oborreve dhe podrumeve. Ata kanë nevojë për ushqim, ujë dhe pajisje higjienike. Në vendngjarje gjatë ditës së sotme vërehen zjarfiksit e Shkupit, pjesëtarë të ndërmarrjeve publike komunale dhe vullnetarë të shumë të shoqatave jo qeveritare humanitare, të cilat kanë arritur për t'iu dalë në ndihmë banorëve të goditur nga vërshimet. Gjendemi në lagjen Hasanbek të Shkupit, lagje e cila kjo pasoi më shumti nga vërshimet e mbrëmjes së shtunë. Në këtë lagje, krahas dëmeve materiale, vërshimet kanë shkaktuar edhe viktima në njerëz. Aktualisht, situata në këtë lagje vazhdon të jetë e rënduar, ashtu edhe siç mund shihet prapameje. Në vendngjarje kanë arritur ekipe të institucioneve të ndryshme shtetërore, si ushtarë të Armatës së Republikës së Maqedonisë, njësitë të zjarfiksve të qytetit të Shkupit dhe ekipe të ndërmarrjeve publike komunale, të cilët kanë ardhur në vendngjarje për t'u dalë në ndihmë banorëve. Në këtë lagje po ashtu mund shihen në rrugët e kësaj lagje mund shihen edhe organizata të ndryshme humanitare të cilat kanë sjell ndihmë për këta banorë të prekur nga këto vërshime. Banorët e Hasanbekut të prekur nga vërshimet e dy ditëve më parë shprehen se nuk janë as pak të kënaqur nga institucionet shtetërore. Ata një herit apelojnë deri tek institucionet shtetërore dhe organizatat e ndryshme jo qeveritare humanitare që të ju dalin në ndihmë për të kapërcyer këtë gjendje, sepse nevojat e tyre janë të ndryshme. Vallaj shumë keq, shumë vështirë, si me dhonë. Dimi kur të një qaj vladat, qërë së më duhet kur gjo. Kur gjo së më duhet. Si një muhe dërgjava pak, me na pagu, diqka me na dhonë, mirë, jo. Veç të afshim të qistati me qatë i dhërim. O për të këthimin atë kohën e si dhe në nasra me fletë. Nevoj ka parketi, frigiderat, sudoperi, makina, makina enve, masat, që, këta ka uqa si dhe në këtë. Jo. Kanarë në kanë vetën, ma shumë, ka dhe dritë veç bugarë kanarë. Dhe e ka thonë Gruevski likividat. Ne o të qeku vëm ja o të Gruevski vikëm. Më falë, ajo është për vetëm vëmërohën. Që e kanë arën, që shparë që e kanë arën, minjerët punon në jerifin, pozharë në punon. Tre kamiona, e në di që sot, me sabajon konë sot di. E kanë që sot, e kanë fshinë, e kanë bukë, e kanë për atë mësi që mundet. Kjo tragedia është e të mërshme. Po, s'ka ndodhë kur, të na kur që me vitën 50 vjetë gati kam, nuk ka ndodhë, kemi pas vërshime shumë pak, a më kështu ka ardhë me njëherë. Me një herë ka ordo, për një minuta mu shpia. Katastrofa, muri ja konë deri në alpuj. Dome familjare s'kemi, elhamdullat për zotit. Dome materiale s'krejt, totalisht krejt. Ju kanë ardhë në ndimi? Jo. As gje, as që sot vinë disa kamera, disa kreatarë, që të sot gje, kush ka ardhë me napit, vetë që jeni bile. As një shqivis në kanë përru. Në jam konë këtu në shtëpi, në shpitemi jam konë, tragedia konë shumë e modhe. As i të merë, unë i bona 40 vjetë, nuk kam pa. A konë shumë rëzik i madhë, seftet që ka ulicë e jona, ka hinë ajo uj madhë, tsunami shka për i thonë, dykun 2 metra a konë uj edhe ma tepër, po dykun një orë e gjisë ka arë me shpesit madhe, prej atje ka arë, ka fillu beburë edhe të arë të knej. Në ka morë në qafë, kerët, i ka pru në kitë pjajgjë në rrugën kryesore, i ka pru kerët, i ka pru, dykun që atje të na janë nalë kerët. Edhe aju i pjezoret, s'pat ka me shpërthi, këthaj ka na. Që ative shta mo po na mitë. Me këtë kusherinin kemim, të radin katë, po rrim, uj madhë, katastrofë, momentalisht, kur ka arë tunejt, një qëtër kjarë, pja qëtë ju ka ratin e kjerëve, bum, e ka shpërnda ato kjerët, në qëtë e poshtë, kërë që i kjerët e poshtë, të na mo rrugën e kapi uj, rrugën në për rrugë, 2 metra, 1 orë gjizë në s'kem pa. Allahu alem, nuk përdi shka të thomë, shka ke, pika erdhë, pika në erdhë, nuk e dim, për një minut në ka him rejna. Edhe akon të në zonë gjumë për pak, po mirë, po deshte Allahu, a shketë në regullë,
kemi njerëz që kanë ndruaj jetë, institucionet, as që kanë dalë me na pa, as që kanë dalë me thonë, a jeni gjallë, e para pikë, jo ndihmë me një ujë, na ujë në të e bleve, s'kem nevoj në për ujë, s'kem nevoj për bukë, na kem nevoj për burë, për njerëz me na nimu, me na, se jemi katastrofë, o burë, kem nevoj njerëz me na shlu, me na nimu, se neve na duhen, na duhen njerëz me nimu, se une kam një qëtu ujë në hala edhe loqë në mrejnë në shpe, ku kam jetu me vladë, me familje, hala kam loqë, ata njerëz institucionet nuk ka njeri hala. Ka nisëm prej orës 6 të gjysë, deri ora 8 të gjysë, biki shi, du me thonë, pandërpre, në ora 8 të gjysë, une dola për jashtë e më vetë që ujë mërinit e shkala e fundit, dhe kure pash, prej këtu i të vinë ajo rënima, edhe andaj veturat nisi ujë mi i bajtën, edhe unë e ktheva prapi, mora smite dhe hipat e vladi atje nashë në ditin 4. Edhe dola për jashtë vikati se këto i kam gjemë vladit, vikati nuk më japin asë një shenjë, edhe dalë unë ujë më thejmë merë nërmet di shpijave më që të tullet që të akon një kombi, a i kombi atim nali më thejmë një familje që të një burë, një gruje me 3.000 ishin konë, i kam marë, i kam shtim rejna, më dhe edhe ato i shpitova i që hipa nartë, edhe ashtu ka qenë kretë, do me thonën tragedi e madhe ka qenë kjene 50 vjetë i kam të nuk mbatë mend kjo që ka ndodhë tani. Nevoj kemi vetëm në ndimojnë të pastromi, ti hekmi këto mbeturina që ka janë këtu ne, do me thonë rrugat pastrot, veturat më stilon me hecë që kështu në shka duhet me hecën, se së smuj me punu që, së më punojnë. Kjo tragedi do me thonë smunët mu përshkru hecë, asë si do me thonë krejt me fmi, me gra, me krejt janë me një të mërë të madhë, do me thonë, ja edhe vetë mu të shikoni se si është situata në këtë lagjën tonë, do me thonë jo veç të na, po e gjithë lagja është e ka plu me këto, me këtë tragedi, me këtë mërë, horror, i cili asë në Siri, në luftat e përdiqme, së mund të bëhet kështu. Organizatat private humanitare të cilat kanë shpërnda haje, pije për, do me thonë, për gjithë lagjën, institucionet shtetërore janë në nën nivel, jo nivel, po nën nivelin matullt, do me thonë, 0%. Nevoja është jo veç për neve, po për gjithë fshatët, do me thonë, të ndimojnë sa më shumë për me pastru veç, diçka tjetër nuk kemi nevojë. Gjare, tradikje, shumë është të bëhë dhe ka vitima, po fërë të këtësi, bajsi, në këtu kemë shumë, kemi shumë dame, po bajsi njerës nuk është, falemderojmë Zotin që kemi jetu. Organizatat e ndryshme të marin përgjithësi urgentisht, të pastrojnë nërë, e masërët, të marin obligime të veta që ka duhet, për mi bashkë, për mi i bo që duen me konën për këtë popullë. I që kemi kujtu se në vjenë kjo, ama erë që këja së kur tsunami, shku atë natë poshtë kesh, i këshë viran me avli, me mali, një këshlepera, këto, këta prishë. Shka me pjallajtë. Normalisht për qëfar keni nevojë? Po, nevojë që kanali, ma sperë, nuk e krehiqë, a i zëndë këtë. Qashtu, nevoj për kejte, na? Shka me përshkru të vlonë, ma shërë, këtu në që u krejtë. Kjo së matë me në kur, së ndohë kjo, kështu. Ka viktima shumë, shka në matë këshë jetë janë këtu. Së po di, ujë ka pas shumë, damet më dhoja ka shumë. Kanë prunë ujë, na që si farë qizme kanë prunë, dhe i me të shteti, se në s'ka kur kush mi vetën këto katonarët, se si keni halët, që keni halët, që që keni halët, në dhima ju kanë prunë. Ka njerëzi që s'kanë edhe ku me fletë, ju kanë pra këtë shpijet në tokë ju kanë ra. Kanë ikë, kanë na para Karabohë, kanë dalë, në përsen kanë dalë, në gjithë krejtë. Po, se di, shka dhje epizotit, s'ki shka me batë. Në lagjen Hasanbek të Shkupit, dje dhe sot janë bërë varimet e disa personave të cilët humbën jetën. Televizioni Koha ishte në njërë nga familjet ku kishte dy viktima. Ka ndodhë rasti, do me thonë, te ura këtune, të njështë një apotek, këshumë për zemi dhe lishka është. Ati ka morë vërshime, do me thonë, edhe ka shtime gjithë vetur, do me thonë, mrejna aqenat. Pas ta janë konë edhe dy fmi qerë, do me thonë, matë vezli ato, njoni 4 vjetë, njoni 8 mujë vajza. Ato dy ka shpëtu daja, do me thonë, i vetë, a këto dy, do me thonë, s'ka mujtë në mi kështuve, do me thonë, edhe pas taj të ramo kina dalë në kërkim, kina mori informata dhe kina dalë në kërkim të anotën, po se një kina gjithë, do me thonë. Të iri sa nonën e kina gjithë, do me thonë, në dhejtë, të dhejtë gjithë një mëjtë ora, do me thonë. Fëmijën alo nuk e kina ditë se ku është, ose shka ka ndohë me ta.
Ma zborrimi do me thonë të nënës prom në ora 7 gjysë, kina mori informata do me thonë që i kanë gjithë një fëmi, po sakt nuk u ditër se kush ashtë, edhe direkt kina shku në kapelën e buteli do me thonën edhe vërtetu më rastin që është do me thonë fëmija i vlaot, e ndritë sinani. Ndryshe gati 20 orë pas përmbytjeve, familjet e 15 viktimave ende nuk munden t'i marrin trupat e familjarëve të tyre. Njerëzit që kanë humbur fëmijë, gruan, vëllezrit, motrat, presin në dëshpërim nga një shkak i vetëm banal, pasi autoritetet nuk u japin letër mjekësore mbi shkaqet e vdekjes. Brenga e dyfish që i gjeti këta njerëz sipas deklaratave të tyre ka të bëjë me lëshimet që në fillim të hetimit, identifikimit dhe përcaktimit të shkakut të vdekjes nga ana institucioneve kompetente. Po ashtu edhe në Stajkovc dhe vendbanime tjera që pësuan nga vërshimet, akoma vërehen hapësire madhe e vërshuar me ujë ku dëmet janë shumë të mëdha. Janë dëmtuar plantazhe të tëra të mbjellura me prodhime të ndryshme bujqësore, ndërsa është dëmtuar edhe infrastrukturë rrugore. Në Stracinë të Shkupit situata është shumë e rënduar, banorët thonë se ujrat kanë shkatruar pothuajse gjithçka, ndërsa akuzojnë autoritetet për neglijencë. Thonë sa askush nuk është interesuar për fatin e tyre. Gjithset nga përmbytjet në Shkup kanë humbur jetën 21 persona, ku ekipet e shpëtimit, ushtria, policia vazhdojnë të kërkojnë edhe personat e zhdukur.